Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ndalen duke I dërguar sinjale të forta politikës shqiptare dhe institucioneve që menaxhojnë zgjedhjet për të frenuar hyrjen në gar të personave të shpallur në Grata prej Amerikës. Ambasadorja Yuri Kim, pasi takoi drejtuesit e rinj të Komisionit Zgjellor, ju kujtoi letrën e 31 gushtit që I drejtoi klasës politike dhe ripërsëriti qëndrimin se politikanët e pastër duhet të përfasojnë shqiptarët në kuvendin e ri. Ky sinjal I fortë I amerikanëve, kur na ndajnë më pak se 100 ditë, nga momenti kur shqiptarët me votën e tyre do të vendosin, tregon se vëmendja e faktorit ndërkombëtar është maksimale për të eliminuar nga gara individet e padëshiruar dhe ata që janë të njohur për shitblerje të votës. Teksa edhe 100 ditë na ndajnë nga zgjedhjet parlamentare shqiptare me 25 prill, ambasadorja Kim u takua me kryetarin e KQZ Celibashi dhe zëvendës kryetaren Pelinku për të shprehur mbështetjen për rolin e tyre kritik në sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ajo nënvizoi nevojën për të zbatuar në kohë dhe në mënyrë efikase identifikimin biometrik dhe masat të tjera të nevojshme. Duke kujtuar letrën e saj të 31 gushtit drejtuar kryetarëve të partive, ajo I kujtoi KQZ-n për përgjegjësinë e saj për të siguruar që kandidatët në përputhje me ligjin shqiptar. Ajo nënvizoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për përmbushjen e kërkesave të popullit shqiptar për politikë më të pastër, duke filluar nga politikanë më të pastër. Në këtë drejtim ajo përmendi se sekretari amerikan I shtetit ka përcaktuar publikisht individë të caktuar për korrupsion madhor. Këto përcaktime mbeten në fuqi. Ata janë dakord që KQZ-ja duhet të marrë të gjitha masat e mundshme, jo vetëm për të mundësuar ndjekje penale të shkeljeve, por sipari për t'i parandaluar shkeljet, përfshirë duke zbatuar masa për të parandaluar blerjen e votave dhe manipulimin e votave. Shtetet e Bashkuara mbeten një mbështetës I palëkundur I Shqipërisë dhe popullit shqiptar, ndërsa ata punojnë për një demokraci më të mirë, ullheqës më të mirë dhe një të ardhme më të mirë. Pas angazhimit të drejtpërdrejt për të kapërcyer krizat politike, për të ngritur institucionet e reja të drejtësisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë duket se kanë marrë rolin e rrallës, atë që një arbitri të fortë që do të monitorojë zgjedhjet parlamentare, të cilat pritet të jenë çelësi kyç për të ardhmen e Shqipërisë. Dhe proceset integruese që ato e presin përpara.